të dashur shqiptar, në vitin 2004, një adhuruesi im i panjohur nga Holanda, me emrin Alvin Kloek Hurst, i lindur në Drenthe të Holandës, një njeri komplet i panjohur, lexon fjalorin e gjuhëve indoeuropiane që unë botoj falas, por në mënyrë anonime. Iki nga Shqipëria harohet fare kjo histori. Dhe e gjen këtë fjalor pikërisht Alvin Clark Hurst. Bie në dashuri me gjuhën hitite. Rishikon të gjitha dokumentat e gjuhës hitite. Dhe ai të dashur shqiptar gjen një fragment të fjalorit të gjuhëve indoeuropiane dhe do me thënë është në qilë nga gëzimi, studion në mënyrë intensive, e mëson gjuhën hitite, mëson greqishtën e lashtë, dhe në vitin 2007, merë doktoraturën në Universitetin e Lejdenit, dhe boton, fjallorin e gjuhës hitite të lidhur në bëj fjallorin e gjuhës indoropiane, që botova unë. Tani kjo nuk është vepra ime, kjo është vepra e autorve më të shquar të Universitetit të Vienës, Berlinit, Londrës. është një punë 200 vjeqare. Unë vetëm e vura të gjitha bashkë dhe shtova të elementet të gjuhës Shqipe. Mbi të gjitha shtova elementet të ilirishtes. Vura re që emrat në ilirisht lakohen si në helenisht. Foljet në ilirisht zgjidhojnë si në helenisht. Dhe u të më rova. Pastaj gjej librin e ti, e skanoj, e hedhë në formë digitale në kompjuter, dhe sot unë gjitha fragmentin më të lemeritëshëm dhe atë rëgoj dhe juve, është origjina e emrit tarhundë. Starhund është përëndia e trojës, por Alvin Kloik Hirst nuk e di dhe nuk e ka shkryar këtë gjë. A ka marrë i dhe thotë që emri Starhund vjen nga rënja indoropiane godas dhe ka përcej detin. Asnjë nuk e ka mbështetur atë, është ideja e ti, e vetëme. Por është mbështetur mbi ato shtesat që kam bërun në fjallor në juve indorpiane. Ju lutem shikoni sepse mund t'ju bërë dhe të fikët. Ju lutem me ndohë një mirë për atë që do shikoni. Sepse mua kjo më ka kushtuar jetën praktikisht, ky fjallor. Dhe këte ka gjithur Alvin Kloik ka bërë doktoraturën dhe në vitin 2023, tash jemi në 2024, pra një vit më parë për arritjet e tij të jashtëzakonshme është pranuar profesor i përhershëm në Universitetin e Leidenit. Kur ta këtë film Alvin Clark do të mbushën syt me lot sepse ai nuk e di kush është autori anonim i fjalorit të gjuhëve indoeuropiane me të cilin ai ra në dashuri me këtë fjalor, kur ishte Iri? ri, a i është gati 10 vjetë më i ri se sa unë, pra është adhuru si im, por i pa njohur. Ka marrë doktoraturën, është bërë profesor mbi librin tim, kjo është për te imaginatës njërzore. Të dashër shqiptarë kam mbetur pa frim. Zoti, Alvin Kloek Hirst, ka lindur në vitin 1978 është gati 10 vjet me jerisë sa unë. Në vitin 2004 ai lexon fjalorin e Juve Indoropiane në një kohë kur nuk kishte Wikipedia, e kuptoni apo jo? Nuk kishte as YouTube, nuk kishte TikTok, nuk kishte Facebook. Ishte vetëm fjalori im i botuar në 6 pjesë në GeoCities, një servis kompjuterash i cili pastaj u hoq nga interneti dhe libri im hyri në arkivin e internetit, mund të gjeni atje. Pra, teza e ti për gjun hitite, kishte 1.200 faqe. E kuptoni apo jo? është imbështetur i gjithi në bifjallorin e gjuhëve indor Europiane. pjane. Shka bëra i? Ate që bëra unë me gjuhën Shqipe, dhe më thënë shtesat që bëra unë, atë ka bëra i me gjuhën hitite. Të njëtin koncept pra është në bështetu në bishpatullat e joklit, majrit, pedersenit, krahes, kreshmerit. Ka bërë të njëtë gjë që kam bërun, pik për pik, hap pas hapi, por me gjun hitita. Dhe qëfar zbulon a i? Ta shikojmë? A i zbulon që folja hitita godas, në është i lidhur me përëndin të dhe emri Tarhunt nuk është shpjeguar kur, as njëherë, është përëndia më rëndësishme hitite, dhe atë që kanë vërë në re unë, kanë vërë në re edhe disat të tjerë përfshi dhe Alvin Kloek Hirst. Qëfar ka vërë në re a i, që këta janë emra tabu, përfajsohen me fjalë shkronja sumere, nuk mund të shqiptohen. Pra vetë mund të interpretohen dhe emri tarhund është emër interpretues. është pjesoria e foljes tarhu, të thot godas. Nga një pjesore është krijuar pikërisht emri tarhuna. E shikoni? Dhe ka shumë përkëtimet të ndryshme. I fuqishëm ka kuptimin përëndia e stuhis dhe është e lidhur pra me mitin e Iliankës. Kjo është përëndia e stuhis, nuk eksiston në asë një gjuhë tjetër indoropiana, kështu me ndojnë të gjithë. Tani do të shikoni se qëfar kam bërun. Do mbeti një pament. Pra, kjo është zbulimi ti i pastër, dhe e ka bërë në mënyrë të pavarur nga unë. Është një zbulim adhështar. Pse do thoni ju? Pra i thotë që emri i Perëndis Tarhunt lidhet me rënjen indoeuropiane ka përcej lumin, ka përcej detin. Dhe e kanë kundërshtuar të gjithë. Pra, në vitin 2024, shumë vonë. Në vitin 2023 atë e pranohen si profesor. Sot jemi në vitin 2024, ta shikojmë datën. Është data 17 gusht, viti 2024, ora 7:48 e mbrëmjes, është ditë shtun. Pra, jemi në vitin 2024 dhe asnjë studiues nuk e ka përkrahur a i shti vetë që ka marë zbulimet e mija dhe ka quar mëtej. A i thot që përëndia tërhund është e lidhur me foljen kaloi detin. Nuk ka lidhje kjo rënj me emrin e përëndis së stuhis. A shikoni apo jo, të gjitha kanë kundërshtuar. Të gjithë thonë që tarhund është e lidhur me ndonjë rrënjë tjetër, me rrënjën valzoj, me rrënjën e verës, me rrënjën e pirjes së ujit. A shikoni apo jo? Pra ai është i vetmi studiues në botë që thotë që Perëndia e Tarhunt është Perëndia e goditjes dhe e kalimit të detit. Si ka mundsi? Tani këtë a ka bërë për herë të parë në vitin 2006, është data dhe ka prezantuar në vitin 2007 për të mbrojtur doktoraturën e tij. Me këtë studim, me këto tekste hitite, të shkruara me fjalë shkronjë sumere, ai thotë kështu: Nga ana semantike nuk ka lidhje midis foljes kapërcej detin dhe përndis të arhund. As një nuk arën dakort me të, as njërin është i vetëmi studiues që e ka hedhur këtë ide. Studiues të tjerë duan që ta lidhin me foljen greke 3O që do thot plagos. A shikoni vetë, pare si vetuaj. A Alvin Clark është i vetëmi studiues, bota ka 9 miliard njërës, është i vetëmi njëri, që ka rëndë dhe me idete mija, në fillim e kanë quajtur edhe atë të çmendur, por e kanë bërë profesor me një rrog shumë të lartë, vendin që duhet kisha zënë në Universitetin e Leidenit, dhe atë vend e ka zënë me miqsi Bardhyl Demiraj, djali i Shaban Demiraj. Ka dalë në pension Bardhyl Demiraj dhe Bardhyl Demiraj nuk e ka parë këtë, i ka shpëtuar. Ka pirë kafe me Alvin Clark Hirstin. Janë të dy profesorë dhe Bardyl Demiraj nuk e ka përqafuar këtë ide, sepse është ide shumë e guzimshme. Ndërko që Klok Hirst është bërë profesor me këtë ide, po merë dhe tituj të tjerë, po njëhet në shtetet e bashkuarat Amerikës, është pranuar gjithashtu vepra e ti në Universitetin e Chicago's, i kini parë filmat e mi, më të fundit. Tani kjo është fillimi i asaj që ka ndodhurë unë nuk kam botuar të plot fjalor në Juve Indorpiane, jo të gjitha i detja kam dhënë të tjerve, nuk isha aq i humbur. Ta një do të shikoni se qëfar ka ndodhur. Të plot. Të dashur shqiptar, shikoni qëfar un. kam botuar unë. Unë kam botuar i joklit që folja shtie, shtier, që ka kuptimin kaloj lumin në gegnisht, përkon me lumin Tara që është gjetur në malin e zi. Dhe kjo ishte idea e Joklit, ishte idea e Kamardës dhe ka qenë idea e Nopçës, që ka qenë albanologu i parë. Dhe ka hyrë kjo ide në fjalor në gjuhën ndorpiane, shikoni apo jo. Mirë po. Ata e kanë shkruar gabim fjalën e lumit Tara. Fjala lumit Tara nuk shkruhet Taros në ilirisht, por është Taras. Pra është botuar fjallori ndoropian me gabime, sepse këto janë shënimet e nopqas. Nuk ishte kompjutra atëhere, kuptonja po jo. Tani, në gjuhën greke, kjo egziston, si një folje, tërë thronë, me kuptimin qëllim. Qëllimi final. Dhe është gjetur folja hitite tarzi. Në vetën e tretë, nëmër njëjës, ka kuptimin poshtë, Dhe është gjetur në mitin e dragojt i lujanka. Pra, si që shikoni, fjallori është gjusëm anglisht, gjusëm gjermanisht, dhe kjo fjalë është futur këtu fjala hitite tarzi dhe thotë më poshtë. Kjo fjalë është gjetur në mitin e Iliankës, që është origjina e fjalës Illyrians. Është origjina e fjalës Vilusa dhe Ilionit. Këtë kam zbuluar un, kuptohet. Dhe siç e shikoni, kjo ka mbetur me kaq. Por un kam vënë pranë njëra tjetrës, fjala shtier, lumi taras, që gabimisht në fjalën e gjuhëve indoeuropiane shkruajtur Taros, ju betohem. Lumi Tara i gjetur në malin e zi, ideja nopçës dhe folja tarëzi e gjuhës hitite. Ka kuptimin poshtë. Kjo është e gjitha. Alvin Clark Hurst e ka zhvilluar këtë ide dhe ka thënë që përëndia të arhund është pikërisht përëndia që mposht poshtë dragojnë, më detin. Mirë po nuk e ka shkruar njëri këtë, e shikoni apo jo. Ja. Ky është fjelori original, i gjuve indoropiane. Unë e botova me një shpetë si rufe, gjysëm anglisht, gjysëm gjermanisht. Sa më shpetë që ta shikonin në studiuesit dhe të interesoshin për gjuhën Shqipe. Por ky studiues, u interesua për gjuhën hitite. Asnjë njeri s'është interesuar për gjuhën shqipe. Pra, e gjithë përpjekja ime vajt i dëm. Edhe Bardhyl Demiraj nuk e ka kuptuar fare këtë fjalor dhe do e shikoni në filma të tjerë me gjithë se nuk ja vlen, a i ka keqin temperatuar të gjitha rënjët indoropiana. Pra kjo është originali që nëzora unë falas. Tani ju i keni parë të gjithë filmat e mi, janë mbi 1000 filma dhe aty un shpjegoj që Perëndia Tarhund, në poshtë i Lyankën, këtë nuk e përmend Alvin Clark Hurst. Nuk ka guxim të thot. Dhe origjina e emrit Tarhund është origjina e emrit të Trojës. Ky ka qenë mendimi im, i askujt tjetër, dhe në fakt Troja ishte një qytet tjetër dhe Vilusa ishte një qytet tjetër. Janë dy qytete të ndryshme. Vilusa është qyteti i Iliankës, Ilioni, qyteti i Dragojit dhe Troja është qyteti Tarhuntit, ai që mposhtë Iliankën. Kjo është për të imagjinatës njerëzore këtë se ka thënë njëri deri më sot, askush nuk do e gjeni gjikundi. Pra në literaturën e Homerit, kemi të bëjmë e një qytetë, Troj dhe Ilion, është e një të gjë. Jo nuk është e njëta gjë. Absolutisht fare, janë dy qytete të ndryshme. Janë zbuluar në Azinë e Vogël, qyteti i Vilusës dhe pak kilometra më tej qyteti i Tarhuntit. Por zbulimet janë bërë mbaz vitit 2010. Tani janë bërë zbulime të tjera në Itali, është gjetur qyteti Taras. Çlidhe ka Taras me Tarhuntin, të dashur shqiptar as një se ka ditër dhe më sot. Ta shikojmë se tani mund t'ju bëjarë dhe t'fikët, ju lutëm që avë si jep një makines, ndalu një diku, merë një frimë thellë, dhe historia ta shi shvillohat në ndryshë. Unë gjejnë në internet, që ata që merë me spekulimin e monedave shqiptare i lire, kanë arritur ti mbledhin ato me qmime qesharake, këtë e kam thënë në filmat të tjerë asnjëri para meje se ka bërë këtë gjë. Shqiptarët edhe në Itali, në Kalabri, por edhe në Shqipëri, pra në Apollonis, i kanë shidhur monedat me një qmim me të vërtet shumë të ullët, sa për të pyrë një kafe, dhe ata që merë me spekulime, dhe me thënë mafja e monedave, i ka marë këto moneda dhe i nëzirë tani i shetë në internet. Dhe kure pashun këtë, filluan të më dalin lot nga syt dhe fillova të bërtas, thua i vdekjes jo, thua i vdekjes jo. Të dashu shqiptar, ju lutem, thërisni, thua i vdekjes jo. Kjo që po shikoni është monedha me emrin Taras. Kjo monedh është blerë ndoshta për disa qindarka, ose mund të jetë edhe grabitur nga mesapët që nuk ekzistojnë më, as shqiptarët nuk kujdesen më për thesaret mesape, dhe qmimi, ju lutem shikoni qmimin. Ky është ankant, fillon qmimi me 4.450 dolar. Por, kur të mërët vesh rëndësia e kësaj monede të dashu shqiptar, ju a garantoj që kjo monedë do kushtoj mbi një milion dolar. Përse? Si që shikoni, emrin që shkryet i nopsa, në fjallor në gjuve indoropianë është gabim, nuk është taros, por është taras. Këtë nopsa e kishte keq interpretuar, kishte digjuar arkeologët austriak dhe italian, që kanë gjithur këto moneda, dhe ati taras nuk i tingëlon Helene. Në helenisht nuk ka taras, në helenisht është me o. A kuptonja për jo, që bëna i, e helenizon këtë fjalë. Kjo është për të qarë. Dë me thënë, turbo helenët e marrin fjalën i lire taras dhe e kthej në taros, e marrë mashkullar, dhe kështu botohet në fjallon e gjuvë e ndërpjane, pa vetë. Dhe kishte diçka që nuk shkonte, thash thashmë vetë, ora kjo është Taras, nuk është Taros. Nuk është emër Helen, është emër Ilir, emër Mesap. Nuk gjej dot fjal. Po këtë gjë që kanë bërë me Perëndin Taras, sepse kjo është perëndi, është djali i Poseidonit, sipas mitologjisë, Mesape. Dhe është origjina e emrit Tarentum. Qytet Mesap, Ilir, shqiptar. Tani, që ndoth të dashë o shqiptar, atë këthejnë, jo vetëm këte emër i lirë, të gjitha emrat i lirë i kanë helenizuar helenët. Prandaj lakohen në helenisht emrat i lirë. Nga e dyung të, kanë helenizuar fjallën Ulkinion, ujk, e shqytetit Ulkinit. Në fillim, disa nga autorët helenë, në fakt e njëri, Lyko Frenn, Kështu është emri ti, vetëm a i ka thënë që shqiptarit janë të ardhur nga Albania e Kaukazit. është ideja e ti. Por autor të tjerë thonë që Ulkinion është emri ujkut. Autor të tjerë helenë. e kanë kundështuar atë. Kanë thënë që është të qmendur kjo ide. Dhe vetëm që Ulkinion e kanë bërë emrë autokton, por e kanë helenizuar atë. Ulkinion është fjalë për këdhelëse në helenishtë. Po ashtu edhe Delminion është i helenizuar si emër. Prandaj të gjitha emrat i lirë dalin me lakim Helen. Kjo është arsyeja. Dhe kjo vjetret tek fjala Taras. Nuk është Taros, por është Taras. Edhe fjala Ulkinion, nuk është Ulkinion, por është kthyr në helenisht, në fjalë për këdhelse. Pra, tani u mësua që të gjitha emrat i lirë autokton janë helenizuar, janë dotur. Dhe po të mos gjejmë në moneda originale, i lire, dardane, mesape, ardiane, këto që kanë dalë, si të mos në basë rëzimit e lirëve nga romakët, kanë dalë monedat të tjera për mëndimin tim, sepse analizat e izotopeve në datën e këtyre monedave mbas, pushtimit romak janë nxjerë monedha të shkruara në helenisht në qytetet e lira. Këto monedha janë në helenisht të gjitha, në të gjitha qytetet e lira. Mjan të helenizuara këto fjalë. Kjo është arsyet që të gjitha koinet në Iliri janë helene, janë helenizuar. Dhe kjo vjet me emrin Taras, e kanë kthyer në Taros, Helenët, por kanë kthyer në shekullin e 20. Jo më përpara, këto e kanë bërë bo Helenët, nuk ju pëlqen të fjala Taras, e kanë këthyrë në Taros. Kjo është e të mërshme, kjo që kanë dodhur, e kanë dëformuar emrin i lirë. Kjo që kanë dodhur dhe i revoltoj shqiptarët në njërë të të mërshme, sepse Helenë thonë që fjala Taras e dëformuar në Taros, por ka qënë Taras, e kanë helenizuar prapë. E kuptoni apo jo, e nëzjerin më origin nga fjala Darandos, ose doru në helenisht që i thonë pikërisht ahut. E kanë zirë si fjalë helene. Dhe e kanë zirë si qytetërim spartan, kur kjo është qytetërim i japygëve, pra kanë në ndryshuar historin. Ky lakim që shikoni ju, ky është lakim helen, në nuk e dim se si e kanë lakuar i lirët këtë fjalë. Pra, si që thash dhe më sipër, ata e kanë qëtë në fillim të tarosë, por më herët, gjithashtu më herët, e kanë helenizuar edhe këtë fjalë përsëri. E kanë bërë helenizim të dyfisht. Emërore Taras, gjinore Tarantos, dhanore Taranti, kallëzore Taranta dhe thirore Taran. Helenët e kanë helenizuar këtë fjalë në fjalorin e gjuhëve indoeuropiane në Taros. Por më herët, gjatë Bizantit e kanë helenizuar dhe e kanë lakuar në helenisht. E kuptoni apo jo? Gjithmon helenët helenizojnë qdo fjal i lire. E kanë bërë dyherë me të njëtën përëndi. Jo vetëm që e kanë helenizuar emrin Taras, por e kanë këthyrë në qytët të rim Spartan, në të gjitha librat Helen, do gjeni që kjo është qyteti Spartës. Kanë dërshuar historinë, Të gjitha librat historik Helen janë ndërtuar me hamendje. Nuk ka si si tjetë ndryshe, po jo ja punë në Shqipëri, mitin e Gjergj Kastriotit. Të gjithë librat që janë bërë për Gjergj Kastriotin, janë shkruar disa qindra vjetë mbas vdekjes e ti, as një njëri nuk e di diçka ndodhur me Gjergj Kastriotin. Janë të gjitha hamendje, të shkrymtarve shqiptar dhe këtë ne e dimë siguri. Të njëjtën gjë kanë bërë autorët Helen dhe jo vetëm me perëndin Taras, por me të gjithë perëndit i lirë, emrat i lirë, historinë i lirë, fiset i lirë, janë histori që shpjegojnë etimologjinë e fjalëve. Është një fenomen Helen i papar në botë. Helenët kanë shkruar historinë e ilirëve mbështetur me ngjashmërinë e fjalëve ilire dhe ato helene. Kan transformuar emrat ilir në mënyrë që të përshtatet mënyrës së shqiptimit helen dhe kanë krijuar historinë e qyteteve ilire që të përshtatet historisë së fisave helene. Kjo është krete natyrshme, këtë gjë do kishin bërë dhe autorët shqiptarë kjo është gjetë mërshme, sepse në kanë ndotur historinë, kanë kryuar një histori falso. Por, nga në tjetër është e mirë, sepse kanë ruajtur emrat e lasht i lirë, duke përpjekur që ti bëjnë ata helen, disa herë, në një farë mënyre i kanë ruajtur ato emra. As një shqiptar sot i lindur në dibër, në matë, në shkodër, nuk e ka i denë, qëfar është përëndia Taras në bazë vitit 2010, mësova se që farisht e përëndia taras unë, kur fillova të shikoj monedat i lire. Unë se kisha idejnë që është përëndia taras. Në kuptonja për po jo. Përëndia taras është djali i Poseidonit dhe një gruaje që quheshte satyrion. Por satyrët nuk ishin gra, ishin bura, me vesh të mëdhenj, me brirë, lakuriq dhe me organin mashkullor. Cilësoheshin si kafsh për ndi i e pëshore, me një neverit të jashtë zakonshme. Êshtë të provuar kjo dhe sidomos nga veprat e sofokliut, ku a i talët me iliret. lirët. Pra ndaj është ruajtur emri i nga tragedit e sofokliut të dashur shqiptarë konkretisht Triptolemus. Aty është par për herë par të parë dhe fundit e emri i lirë në veprat e autorëve Helen, po ashtu është vënë re emri i lirë në një vepër të Aristofanit Zogjt. Edhe në këtë vepër i lirët cilësohen si gjysmë kafsh, gjysmë të egër që vetëm klithnin dhe flisnin një gjuhë të panjohur. Do ta shikojmë këtë vepër më vonë pra i gjithmonë cilësoheshin si, si satyr, ose si mbështetës të përëndive satyre, dhe satyrë jonë është emër ma ose më sakë të emër asnjanës, dhe ata kanë bërë femër dhe kanë lënë shtatë zënë. Helenët të lënë shtatë zënë satyrin për zotin, dhe e nëzjerin si përëndi të mitologjis Helene e kanë përvecuar mitologjin ilire. Kjo është origjina e emrit Taras dhe ka mbetur e mbyllur kjo si ide. Tani, shikoni se çfarë bëj sot. Do mbeteni pa mend. Mua më kupton vetëm një njerëz në bot. Alvin Clark Hurst. Ku je Alvin? Mua më kupton vetëm një profesor në bot nga 9 miliard njerëz dhe ai është përpjekur të marrë të gjitha lavdit për vete. Bravo i qoft. I lumt. Mir po nuk është kujdesur fare për gjuhën shqipe. Ky ishte propozimi im, prandaj nxorë këtë fjalor falas në internet. Ai e ka shfrytzuar vetëm për karrierën e tij. Pra, siç e shikoni edhe në krye të faqes, është emri Alvin Clark Hurst, personi i vetëm në botë që e ka kuptuar fjalorin në gjuhëve indo-europiane dhe që gjeti origjinën e fjalës tarhu, që do të thot godas, dhe që bëri lidhjen me emrin e Perëndis Tarhunt. Është i vetmi person në botë. Këtu është çmimi i monedës, 4450 dollar, por çmimi fillestar. Dhe çmimi i kësaj monedhe do rritet në mënyrë të shpejtë, do ta shikoni. Nuk e kuptojnë asnjë kuptimin e kësaj fjale, nuk e dinë ç'do të thotë. Grekët thonë që Taras është perëndis spartane, e cila është në fakt djali Poseidonit dhe e mashkullit Saturion, ju betohem. Shikoni vetë, Taras ishte djali Poseidonit dhe e Satyrit. Pra sësim beti Saturit me barë, vetëm grekët e dinë. Dhe me thënë kjo që ka ndodhur është që sharake. Grekët kanë lënë shtatë zënë një satyr dhe ka lindur Taras ose kanë dashë të talen me i lirët, ose nuk e kanë kuptuar fare emrin taras, dhe unë besoj që ata nuk e kanë kuptuar. Kjo kanë betur një misteri madhë të dashë shqiptar, emri i përëndis taras. është kryuar nga i lirët i apyg. Tani, taras i ka hypur një delfini, dhe që ta kuptojmë se qëfar ka ndodhur, do të mësojmë se Apollo erdi në ishullin Delfi, i cili kishte një emër tjetër, emrin Krisa. Ka patur dhe emrin e dytë Pytho, emrin e Pythonit, domethënë të gjarprit. Dhe Delfini në fakt quhej një kafsh gjarpri e detit. Ky është emri i kuptimit Delfin. Dhe emri Delfin është origjina e fjalës Adelfos, që do thot binjak. Kjo është Artemisa dhe Apollo, të dy të hypur tek delfini, të dashur shqiptar. Kjo është përtej te imaginatës njërzore, pra. Përbindë shi delfinit është një gjarë për deti, është një përbindë është deti, dhe Apollo është faqet në bi Kjo është kuptimi filastar, i përndis taras. Pra, figura e përndis taras ka zëvëndsuar figuren e Apollos. është një motërzim i mitit të Apollos që ka hypur mbi delfinin. A nuk është kjo madhështore? Për të hypur shë mbi delfinin, do thot të thotë të mposhtësh delfinin, të mposhtësh përbindshin e detit. Si që shikoni, grekët e kanë lidhur fjallën Taras me fjallën Doru, që i thonë Drunit. Këto janë turbo helenët nuk kam mësuar as gjë siç e shikoni nga fjalori im që e kam nxjerr falas. Ata duan vetëm të vërtetojnë që qytetet ilire janë qytete greke dhe duan të pushtojnë Shqipërinë në të njëjtën mënyrë. Pra kjo është shkolla Helene. Kjo është shkolla më turpshme në botë të dashur shqiptar. Të gjithë janë turbo Helene. Përpiqen të bëjnë fjalët ilire fjalë greke. Pra, si që pat, Helenët e bën Taras djalin e satyrit mashkull me bar, që ishte një përbindesh. E bën këtë për të poshtëruar i lirët. Pastaj në zorën qytet Spartan, pastaj në shekull në 20 e këthu e në Taros, sëpse Taras nuk ka kuptim në helenisht, është fjalë i lire, pastaj filluan të alakojnë vetëm në helenisht dhe thanë është qytet Helen, pastaj krijuan një mitologi falco dhe nuk e kuptuan që Taras është një gjashë me Apollo, që ka hypër në delfin. Nuk e kanë vënëre fare këtë ide, këtë paralelizëm, nuk e dinin. Dhe nuk e din që do të thot Taras, e nëzirin me origin nga fjala Doru, që do të thot Dru, fjallë për fjallë, është origina e dushkut në helenishtë kjo mos u tregoft. Do bëhet kjo barcalet tek shqiptarët. Perëndia ta ras. Sa herë që të dali ndonjë minoritar dhe thot nëna greqi, jam ka on. Himara është greke. Ne do t'i themi taras, apo taros, vendos. Kjo do jetë përgjigje jonë për të gjithë greket, sa herë të thonë qytetet i lire janë greke. Taras, taros, vendos E të mershme, me kë kemi të bëjmë në Në pabësushme qëfar njërzisht primitiv janë grekët e sotëm Por edhe grekët e lasht nuk kanë qenë më të mirë Të dashu shqiptar, fjalorin e gjuve indoropjane Jo vëdem që nuk e kanë kuptuar grekët Por kanë keq interpretuar të gjitha fjalet aty Por përpichin t'inzjeri me origin greke Si që shikoni Fjala taras është e lidhur me kuptimin e kalimit të ujit. Dhe ky kuptim është në gjuhën sanskrite, kaloi lumin dhe prandaj ka marrë kuptimin poshtë lumin. Emri i Yliankës është në fakt emri i Danubit, që quhet Iler nga Ilirët. Ju betohem. Po ashtu dhe emri Tara në malin e Zi është emri i lumit që kalohet. Në gjuhën sanskrite, taranta është emri i detit që kalohet. Edhe ja pygët në qytetin Taras e kanë quajtur detin adriatik Tarentum. Pra, Tarentum është gjetur edhe në gjuhën sanskrite edhe në gjuhën ja pygë. Pra si që shikoni, gjuha i lirë është që elementet të tipit satem dhe kentum një loj si gjuha shqipe në të njëtën kohë. Lakimi i emrit, si që shikoni është bërë në helenisht që ti përshtatet gjuhës helene. Tani, në monedat i lire, egziston gjithmon kjo shpreje, ne taras. Tani, fjalla ne gjendet vetëm në gjuhën Shqipe. Kjo shprejhje në gjuhën mesape, ne taras, e gjetur në monedat mesape nga unë, përkon me gjuhën perse të vjetër, edhe aty, është fjala ne e bashkangjitur me fjalën Tarayama dhe ka kuptimin ne kaluam lumin. Ky është e a shikoni apo jo? Ne Taras, gjuha me sape, Via Tarayama, ne kaluam lumin është në gjuhën perse. Tani, kjo që po shikoni e shënuar nga unë, është në original në Vedat indiane dhe aty Taras është mbiemër. Pra fjala Taras është emër mbiemror dhe ka kuptimin lum i shpejt, po përdoret edhe për kuptimin kal i shpejt. Për Taras në gjuhën e me sapëve ka kuptimin delfin i shpejt, kafshë shpejt. Përdoret vetëm për kafshët, të cilët kalojnë ujin. Tani kjo gjendet vetëm në gjuhën sanskrite, në gjuhën persë dhe në gjuhën mesape. Nuk gjendet në helenisht, nuk ekziston. A nuk është kjo madhështore dhe do ta tregojm tani origjinalin në internet ku e gjeta. Siç e shikoni, ky është fjalori i gjuhëve indo-ariane në internet. është në faqen 324 është fjala taras dhe ka kuptimin kali shpejt ose lum i shpejt dhe është regjistruar në këto gjuhë që ne i quajmë gjuhë e vgjita, por që në fakt janë gjuhë indo-europiane. Pra, e vgjitët gjithashtu janë vëlezëri tanë, dhe ka shumë mundësi që pelazgët që quhen lëkurëzin në gjuhën Helene, janë pikërisht këta indo-arianët. A nuk është kjo madhështore? Pelazgët flisi një dialekt të tipit satemë fjalët e tyre nuk kanë kuptim në helenisht. Këtë fjalë donin të përvetsonin helenët e këthyën nga Taras, që ishte mbi në Taros, emar mashkullor në helenisht. Këtë gjithë të pa turpshme bën grekët të dashër shqiptar. Dhe kjo është e re registruar, nuk mund të amëhojnë më këtë gjë. Kjo është gjë më e turpshme që kanë bërë turbo helenët të dashër shqiptar. Kanë këthyër një emër mbiemëror në, në gjuhën Satem e kanë kthyer në një emër maskullor në helenisht. Pra kur pash në monedhat me sape dhe ja pyge ne taras, ne veç e veq, taras veç, ka kuptimin ne të shpejtët, unë dhe delfini. Do me thënë mua më dalën lot nga sytë, fjala ne nuk e në helenisht me asnjë gjuhë tjetër indoeuropiane, është vetëm në shqip. Dhe kjo gjendet e gdhendur, e skalitur, dhe nuk është dukur sepse metali nuk është duket, është i pa vdekshëm. Këto moneda po shiten me një qmim filestar prej 5.000 dolarës, sot. Po qmimi do arri në 5 milion, do të shikoni ju por historia nuk mbaron me kaq. Kam bërë shtesa të tjera. I keni parë në filma po të tjerë, po doja të rregoj edhe një herë që ta shikoni çfarë ka ndodhur, dha që se ka zbuluar asnjëri i meje. Tani ky zbulimi i dytë madhështor është origjina e fisit Ilir Autariate i zbuluar nga Straboni dhe a i nuk e zbulon të do të gjithë do të thot. Janë gjetur pranë lumit Tara në malin e zi, është dhe në Kosovë, këllumë. Kjo është për të qarë. Këtë zbulim e ka bërë në fakt nopë qa, lumin tara, por fisi autariate nuk është shpjeguar asë njëherë. Dhe e dinisht do të thot, a ju do të thot atje në gjuhën Helene dhe në gjuhën Ilire. Dhe tara është pikërisht lumi dhe fjalë për fjalë ka kuptimin aty pran lumit në helenisht dhe ilirisht Tani kjo fjalë përdoret kaq shpesh në helenisht, lirisht dhe në gjuhën sanskritë dhe në gjuhën perse, saqë u bë prapashtesë dhe përdor gjithmonë me kuptimin ka përcej lumin. Është bërë element gramatikor, por edhe në helenisht, edhe në gjuhën sanskritë. Është një nga fjalët më të përdorura në këto dy gjuhë. Ka që shpesh si shte kjo fjale përdorë në gjuhën hitite, në gjuhën sanskrite, në gjuhën ilire, në gjuhën helene, sa që u bë element gramatikor, si që shikoni, kjo është tur në gjuhën sanskrite, si prapashtes, dhe në gjuhën helene tar, dhe vjetë rrët e këfjala nektar, në gjuhën helene, dhe në gjuhën sanskrite ap tur, do të thot kalimi ujrave. është bërë prapashtes aq shpesh është përdorur kjo fjalë. Tani, un këtu kam deklaruar që emri Tarhunt përkon me emrin Taras. Pra Taras është troja e mesapëve të dashur shqiptarë. Tarhunti është perëndia Taras e hypur bi gjarprin Ilianka, që quhet Delfin në helenisht. Ky zbulimim Dhe tani do ju bjerë të fikët. E shikoni kam gjetur në tekstet hitite të shkruar me fjalë shkronja sumere fjalën Troja që shkruhej ta ru i sha Kjo është për te imaginatës njërzore. Kjo fjalë do ishte shqiptuar truisa. Kjo për arsyen se oja nuk gjendet në gjënë sumere. Pra oja në gjënë sumere do tjetë ose u ose a. Kërës zbulimim. Këtë nuk e përmend Alvin Kloik Hirst të dashë o shqiptarë si që pa dhe vetë. Êshtë një zbulim për te imaginatës njërzore. Por historias në barën me kaqë. Këtu është në original të gjitha këto që kam thënë unë janë emra të gjetur në Iliri, por edhe në Skythi, në detin e Zi, janë emrat të Tarhumtit dhe Tarentumit. Pra mesapët kanë pushtuar pra pikërisht detin e Zi, fiset mesape, sape janë përhapur dhe atje dhe kanë dërguar emrin Taras. Kjo është për te imaginatës njërzore. Pra nuk kanë ardhur Albanët nga Kaukazi. Albanët kanë pushtuar Kaukazin. Këtë thon pikërisht gjuhëtarët helen, por ata thonë që kjo është fjalë spartane. E shikoni, Lakon, kjo është Sparta. Ja kanë veshur fjalët i lira spartës. Të mëhershme. Të dashur shqiptarë, Tarhunti, emri ti është i njëjtë me emrin e Trojës. Qi quhet është Taras, Troja, është emri i perëndis Tarhunt, që mbyt Iliankën gjarprin, që në monedhat e qytetit Taras shfaqet në formën e delfinit. Kjo është për të qartë. Ky është Ilianka, delfini. O Zot, nuk kam fjalë, nuk kam më... si është mundur që vetëm një njeri në bot, Alvin Clark Hurst. Edhe ai gjeti vetëm perëndin Tarhunt, por jo Trojan. Ose nuk ka guxim ta thotë. Ai pra un jam njeriu i parë në bot që po ju tregoj që Taras është Troas, është Troja. E vërtet, Kjo është arsyeja që kemi qytetin Vilusa të Yliankës në formën e delfinit. Dhe kjo është arsyeja që kemi emrin Troas, Taras. Qyteti i Perëndis Tarhunt ishin dy qytete të ndryshme. Pra nuk ka patur luftë midis helenëve dhe trojanëve. Veprat e Homerit janë përkthime të teksteve hitite. Por këto janë dhe tekste të vedave, në Indi. Grekët nuk dinin gjë fare që kanë një origjinë të përbashkët me indianët e Indis. Kjo është mësuar tani, sot. Është i njëjti qytet, Taras në Indi, Tarentum në Indi, Taras, Tarentum dhe deti Tarentum është fis i lir, Autariata, Lumi Tara në malin e Zi. Kuptimi original ka qenë poshtja e gjarëpërit, të lumit, të ujtë. Ky është motivi i Babilonasve. Perëndia Marduk godet perëndin e dragojt. Dhe tani do ju a të vërtetëm për se ekzistojnë mitet e Yliankës dhe të Mardukut, të dashur shqiptarë. Yjet që shikon në qiell tani nuk janë të njëjta me yjet dhe yjesit që kanë qenë 3000 vjet më parë ose 5000 vjet më parë. Dhe Arusha e madhe që është tani dhe ylli polar ka qenë krejt ndryshe. Ylli polar, Polaris, ka qenë syri i dragojt. Ka qenë Kjo është për të qarë, në qiel, në atë pjesë të palëvismë të qiellit, në polin e veriut, ka qenë pikërisht ylësia dragojt. Mbi 3000 vjet më parë. Dhe Perëndia Marduk, që është Perëndia e Jupiterit, natën e pret më dysh në mes të qiellit. Detin, por jo detin e tokës, detin e yjeve. E pret më dysh ylsinë e dragojtë hititët shpjegojnë atë që shikojnë në qiell, yjet, të cilat janë kret ndryshe sot. Me sot kemi arushën e madhe, ata kishin yllsinë e dragojit. Për këtë ata ngritën dy qytete. Njëri qytet për Tarhuntin, tjetri qytet për dragojin që shikojnë në qiell, yllin polar. Kjo quhej zona ku shkonin të vdekurit në parajs, ishte pjesa e palëvishme e qielit. Yjet ishin të ngrirë aty nuk lëvizni. E përdornin marinaret këtë pikërisht për të orientuar në det. Yllin polar. Ylli polar ka qenë syri i dragojit të dashur shqiptar. Kjo është për të qartë. Tani e morët vesh përse egziston miti i trojës. është pjegimi i ujësive, nuk ka lidhje fare me Helenët. Fare, fare, fare. Ja, ja, kjo është për të ullëritur. Ky është filmi im më spektakolar. Një film të dytë nuk bën njëri në botë. Ju falim derit për vëmendjen dhe mirë pafshim në filmat të tjerë shkëndësorë.